Fakti është që unë përshkruja për ftesat që kështë dalë Flamunoka me gazbardin dhe një tjetër, që shpëndante popullit për të dalë për protestuar. Këto zakonisht bëhen në rast të pushatash elektorale, ti ke një program elektoral. Programi elektoral është i zbërthyer në pak pika dhe këto pika ti ja jep për ta informuar qytetarin që pse sistemi që propozojmë ne taksimit është më i duri për ty si qytetar apo pse politika jonë e sigurisë ofron më tepër siguri e kështu me radhë. Në fakt që të lajmërosh popullin në rrugë se pse duhet protestoj, më duket shumë e tepruar në rastin më të mirë. Çdo kush e di që duhet protestoj, siç e tha mentori, kushdo që e ndjen veten që ka protestuar në këtë vend nuk pret një ditë në vit për dalë për protestuar, proteston në format na më të ndryshme. Dhe paralelisht ne kemi pas disa protesta, protestat te onkologjiku për shembull apo të tjerat janë duke u zhvilluar dhe sot e kësaj dite që ne flasim, proteste bashkia, po jo, ajo është e politikës, po themi protesta që organizojnë na shoqëria civile themi apo nga grupet caktuara. Sa efektive janë këto, pastaj është debat më vete. Problemi është që këto protesta zakonisht bëhen për kalkulime të politikës, nuk bëhen për halle të qytetarëve. Pra ne nuk e dim se kush është objekti kësaj proteste, kush është Rrëzoi Edi Ramën, po e kanë bërë disa herë me forma nga më ndryshme. Protestat më radikale që kanë bërë në 12 vitet e fundit ka bërë Ulzim Basha. Apo ja, ka bërë protest me çadër, ka bërë protest që me javë të tëra, ka bërë protest që u përplasën me dhe me dhunën e policore dhe me gazin Molotov. Të më parë gazin tymus të policistë të asaj kohe. Pra, kemi parë në format ndryshme proteste. Problemi këtu nuk është kush organizon protestën, kush sjell njerëz me autobus në protestë. Problemi është, a ka këtu një frym rezistence ndaj akteve arbitrare, qeveritare, të cilat janë edhe ndaj skandalokracisë, e cila një skandal zvendëson një tjetër çdo ditë që kalojmë, dhe nuk ka një reagim të mjaftueshëm, sepse pas 3 ditësh dhe çudia më e madhe harrohet, apo jo? Pra, a duhet jenë njerëzit të revoltuar për ilaçet, për tendrat e bashkisë, për ajrin e ndotur, për e shumë çka që nuk shkon në këtë vend? Po, dhe a mundet pastaj? Të gjitha nuk mundet pastaj që opozita të dalin me këto? Po, pikërisht pra, po ne tani nëse një gjysmë opozitës del me bluzat, liron lidhjen e opozitës, dhe gjysma tjetër del sepse vërtet ka mendon për mandatin e radhës, do të thonë do futet apo jo në listë, dhe një pjesë del se vërtet ka këto probleme, atëherë nuk kemi të bëjmë një protest kohezive.